it's my life, it's now or never. I'm gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frank said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life. Și cu să dașur me siguri që valin vëllain e Ylke se keni parë dhe kur ka qenë më i vogël, më po ndoshta se keni parë që është rritur kaq shumë. Vali, përshëndetje. Përshëndetje. Shumë mirë ekzekutove këngën It's My Life. Faleminderit. Së bashku me Ylken. Sa kohë ka që ke pauzu dhe nuk këndon? Nuk e di, ndoshta janë bërë 2 vjet. Ka pauza si këngëtar për fëmijë. Tash jam në një kohë të pushu për Mirojzanin, po. Do shta 2 vjetë, 3 ashtu dhe do filloj për sëri karrierën për tashti i rritë. Si është jesh vllaj i Ylkës? Nuk e di. Si është Ylka në shpi? Ylka njëri i thjesht si gjithë njerëz të tjerë. Do shta kur del pak në rrugë o shiqo Ylka. Ose vllau i Ylkës. Edhe ju, thua, ti identifikohesh si vllaj i Ylkës apo si vali? Ashtu, gjithë familja identifikohen kështu disi, dikush i thot mama stime, mama ja vali, dikush i thot vlau tim, vlau Ylkes, kështu. Se pasi gjithë shpia. Njohun. Mirë. Së më mirë shumë pa diçka ëmbël. Falim dire shumë. Ok, masi që edhe Vali erdhë me në abu shëshri, biset, edhe Valit. E gustiti me... Falim dire shumë. E qel. Val? Falim dire. A fulli dhe shumë keq për mu? Ja. E, qa që mu së trego që... Për ta s'ka një. Vali, shtu e kujdes shumë e zakonisht në shpi. Gjatë kohës, kur akto është, të kujtesh më shumë. Ju ka këtu mbani një pjesë të librave, si duket janë shumica libra profesionale. Ti ju aja të dhe të babajt? Po, ata shumë mirë e ke vrejt. Janë libra edhe profesional, edhe libra të tjerë, arktus edhe romane edhe të ndryshme. Janë libra të babit, të mjekësis, të internos, edhe janë disa libra të mi, dhe më thënë të psikologjis, edhe disa romane. Më mi thonë që këto romanet, po thuj se i kam ledzu gjitha kur kam qenë shumë heret në shkollën e mesme, jem kone apasionu në pas ledzimit, edhe kështu që i kom kalu dhe ta shumë e si kujtim, edhe normalisht ju shërbejnë edhe këtë në pasmeje. Ka njëherë veç i shumën e ka njëherë i marrin. Po shini me një banes, thema ashtu, jo shumë të madhe, jemi mundu sigurojmë paka shumë një bibliotek, një mini bar, një mini arhiv, edhe kemi koleksionu disa gjana që janë atë rëndësishme në përgjësi për familjen tonë, pasi që jemi një familje që kemi shumë lidhje me artin, edhe pse kemi profesione të ndryshme. Për shembull, babi është internist, une psikologe, edhe vlezrit edhe tjertë kanë aspirata tjera. Me gjitha ato muziken edhe artin përgjithësi e kemi shumë për ofër. Si këngëtare më e njohur, edhe sikur që e kurrizuar edhe me çmime, pasi që e dim se shpesh keni marr pjesë edhe në festivale me karakter garus. E vërtet, edhe më jam bë aq shumë çmime. Sa që nga njerë po duhet me pastru edhe po thoma këto çmime më kanë zërë veç të lashë po duhet me pastru. Kjo është po që ashtu një mini arhiv e jona, e familjes, ku i kemi mirë njohje, të shmime, dekoratat që i kemi marë gjatë viteve. Kjo është, do më thonë, mikrofoni që më shdojnë për interpretimin matë mirë në Zambakun e Prizreni të viti 2003.
A, fillimit e i karrierës. Fillimi i karrierës artistike, nëse mund ta quaj karrierë. Këtu është një plaket që i është dhënë Bobit nga Radio Gjakova në festivalin e Gjakovës të vitit 87, 1987, ku i ka fitu atë vit, ka qenë shumë i suksesshëm, ka fitu çmimin e publikut, çmimin e jurisë dhe çmimin e Radio Gjakovës. Këto janë disa albumet të Bobit, edhe këto po qashtu më të vjetra ndoshta. Këto tjera janë mirënjohjet Valit në festivalet ndryshme. Kjo është trofeu i tij në Showfest. Ky është trofeu i Polifestit të vitit 2006, ku i kam fitu, dhe më thënë, çmimin për Ion Music, çmimin e kritikës edhe orkestrimin më të mirë për këngën Ofendimi. Ka qenë një sukses shumë i madh, përveç trofeut që ka vlerën e pamohushme, kënga ka qenë shumë e suksesshme dhe shumë e dëgjuar. Kjo më bën mundim më së miri për gjithë trofeve të mundshme kur kënga dëgjohet, pëlqejet edhe vlerësohet, ajo është problemi më i madh. Këtu jemi na tre artistët e shtëpisë. Është Bobi, Vali dhe une. Jemi në promovimin e albumit Valit, ku tret bashkë kemi këndu këngën O këngët tona këngërinore. Kjo është dhoma e fëmijëve. Kjo është dhoma e neve që na duhet nga një herë intimitet për të lëzu, për punën me kompjuter, për një program ekstra në televizion, pasi që në dhomën tjetër ishte televizioni, po për dëshirat më të përgjithshme, këtu për dëshirat më të veçanta. I kemi edhe disa fotografi familjare me vlezrit, kur kemi qenë më të vegjel, me vlezrit, me motrën e vogël, e cila gjatë gjithë javës ka thënë, o, do të vinë në shpi për me gjiru për ylkën ata njerës e televizionit, po sot nuk kam ujtë me qenë këtu, së është në kopsht. Këtu është një fotografi e imja me Astritin. Atër këtu janë CD-jat e atyre që më pëlqenë më shumë tjetë dhe që i ndëgjoj ko pas kohë, Anastasia, Whitney Houston, Pink, Natalie Imbruglia, Christina Aguilera, Tina Turner, e të tjera, Ana Oksa, edhe disa, dhe më thonë, këngë muzikën Shqipe, Aurela Gace, dhe kështu. I këndojnë shpesh këngë të tjere? I këndojnë, dështë ta më shumë i ndëgjoj, edhe nga ndëgjimi mundohon të mësoj shumë për tjere. A i këndojnë një këngë që tash po të bjendër mend? Një refren, doj Christina Aguilera's. Atëherë, Christina Aguilera's? Po këndoj Pinkin, se po më bjendë okay. Ma shpejt. In a family portrait, we look pretty happy. Let's pray pretend like we're ghosts of family. Na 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 holiday. Na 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 na. Open fjall po nese. Melodia kemi. Atër këtu është doma ku unë imboj gjana dhe mija, robat dhe aksesoret, bijuteri, këpucët, çantat. Ky është fustani që e kam vesh në mbrëmjen e maturës. Edhe e ka një rëndësi shumë veçantë për mua. Është i vitit 2000, e kam dhuratë prej tezës, ma ka sjell nga New Yorku, edhe ruj se sy të vallit. Ky është fustani i këngës magjike të fundit. Fustani i fundit, çike. Fustani i fundit, po. Është i Giovanit. Ky është fustani po qashtu shumë i veçantë për mua, është fustani i fejeses. Më zhduk shumë interesant si stil i viteve të më hershme, edhe për atë kohë ka pëlqy shumë, po edhe tash është i interesant, është i bukur, i lezetshëm. Yeah.
should I say now? Come on, mom, been a whole day now. I wanna lay around and sip colada. Luka, ka qishte për sot. Faleminderit shumë që keni qenë e hapur me ne dhe shikuesit tan. Ju uroj shumë suksese. Shpresoj që keni kaluar mirë edhe ju lëm për shtypje, domethënë ju lëm për shtypje Xhakova dhe mikpritje Xhakovore. Suksese. Faleminderit. Faleminderit grupa. Ordin, ja kalon shtëpinë bukur. I could tell she don't want me for sale, but I learned my lesson.